kanë mbetur edhe pak ditë deri në përfundim të procesit të regjistrimit të popullsisë. Ky proces në Ferizaj sipas komisionit ka shkuar mirë dhe tani kur janë në përfundim po konsiderojnë se suksesshëm është realizuar. Albion Sherifi, antari i Komisionit Komunal, ka treguar se regjistrimi i popullsisë është bërë që nga 5 prilli dhe është respektuar çdo rregull e këtij procesi, teksa qytetarët kanë qenë të jetë bashkëpunues. Atëherë, siç e dini, tashmë jemi në fazën e fundit, përkatësisht në ditët e fundit të procesit të regjistrimit të popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave. Në këtë kuadër kemi një angazhim të shtuar dhe dinamik nga ana e Komisionit Komunal për regjistrimin e popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave, por gjithashtu në kontaktin tonë të përditshëm që kemi edhe me mbikëqyrësit dhe regjistruesit, disa prej zonave regjistruese tashmë janë mbyllur pra sa i përket regjistrimit të ekonomive familjare përkatësisht individëve dhe banesave. Bëjmë apel edhe përmes televizionit tuaj pra që ti përgjigjen qytetarët ftesës përkatësisht të regjistruesve që trokasin e dyert të tyre për të bërë këtë regjistrim, për shkak se regjistrimi i popullsisë edhe mbas të legjislacionit të fuqi është obligim ligjor, në të kundërtën legjislacioni pra që rregullon këtë fushë parashë dhe gjoba ndaj qytetarëve që dhe biznese përkatësisht personave fizik dhe juridik të cilët refuzojnë përkatësisht të nuk japin të dhëna sa i përket procesit të regjistrimit. Njëkohësisht e njëjta thirrje vlen edhe për bashkëqytetarët tanë në Mërgem, të cilët kanë platforma të ndryshme, këtë rast platformën e diaspora, që të regjistrohen përmes kësaj platforme, pra duke marrë një duke ndarë një kohë të shkurtër të ditës së tyre për t'ia kushtuar pra procesit të regjistrimit, proces që mjafton të themi që është tetë i rëndësishëm për planifikimet të sarmës, qoftë për institucionin e komunës, qoftë për bashkëshin Ferizaj, por edhe mbar vendin tonë. Pra, ky proces i shtyr disa herë, ju jeni dëshmitar pra, ka filluar me datën 5 prill të këtij viti dhe përfundon me datën 17 maj. Në këtë kuadër, në komunën e Ferizajt ka një ecuri të kënaqshme sa i përket regjistrimit të popullatës dhe ekonomive familjare. Në këtë proces janë mobilizuar edhe kryetarët e fshatrave së bashku me shumë qytetarë në mënyrë që të mos mbetet kush pa u regjistruar, ka treguar Sherife. Komuna e Ferizajt qysh në fazat e para pra të projektimit, përkatësisht planifikimit për të zhvilluar procesin e regjistrimit të popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave, kemi kontaktuar me organizatat të ndryshme të shoqërisë civile, me kryetarët e fshatrave, por edhe me grupet e tjera të interesit, pra grupe shoqënore, që ky proces t'i përfshijë të gjithë, pra t'jemi unik dhe bashkëpunues në këtë proces, ashtu që edhe në Komisionin Komunal për Regjistrimin e Popullsisë kemi përfaqësues nga këto kategori, përkatësisht nga shoqëria civile, dhe gjithë ky mobilizim pra ka vetëm një qëllim që të përmbushim obligimin ligjor sa i përket regjistrimit të popullsisë, ekonomive familjare dhe banesave. Ashtu pra jemi duke vazhduar edhe ditëve që kanë mbetur, pra edhe në 4 ditëshin e fundit të këtij procesi, andaj ftojmë qytetarët që duke shfrytzuar këto kohë, pra këtë periudhë të shkurtër 4 ditore të përgjigjen dhe regjistrimit në mënyrë që të prezentohet një gjendje ajo çfarë është në komunën e Ferizaj, pra sa i përket ekonomive familjare, sa i përket popullsisë, por edhe numrit të banesave, që si të dhëna janë të jetë rëndësishme për çdo planifikim të nga ana e institucionit të komunës, qoftë për planifikimet në fushën arsimore, shërbime sociale, infrastrukturore, por edhe të tjera të ngjashme, pra janë statistika të domosdoshme të cilat i nevojiten institucioneve të shtetit për të bërë planifikimet e tyre buxhetore, por edhe për të shtrirë investimet në zonat të caktuara. Shifra e saktë e regjistrimit të qytetarëve Ferizajas është konfidenciale, por është e kënaqshme.